më te fen që shto qysh që shona marroj. Do njemi bindun, unë jemi bindun se unë nuk kam të bëj as me ekstremizëm as me neglizhencë. Pra nuk keni vojë radikal. Ekstremizmi dy lloj. Po. Që tek ne ju nëpër mediat e tjerë kur thonë xhallah ekstremista apo musliman ekstremista gjithmonë synojnë përpjet. Jo, ekstremizmi është për të poshtë. E çka nuk kuptoni ju me ekstremizëm? Ekstremizëm do të thotë me shtrëngushëm. Nga ana fetare, unë e kuptoj më gjatë se sa ju që interpretoni për media. Nga ana fetare është më gjatë. Prandaj është ndoshta momenti i duhur që ta interpretoni ju. Po nga ana fetare, ekstremizëm është shtrëngimi i çdo dispozite të fesë më shumë se sa që ka nevojë apo që është e mjaftueshme. Shembull thjesht, apo hinë në Ramazan, po. Mirë, Allah na pranoft, hinë në Ramazan, Allah na lehtësoft ja Rabbel Alamin dhe shfrytëzojmë rase harrumun edhe të mjavëru Ramazan të tonë mëslimën në këtyne, ata që agjerojnë, Zotë ja vletësoft, ata që agjerojnë, shalaj nisin me agjeru se Ramazan në nuri dhe dritë. Ramazan është ilaç për shpirt, ilaç për tru, ilaç për lukth, ilaç për tetanat. Pra, nëse dikosh thë ka mirë me agjeru, tani që ka banaj, ku ka le Ramazan, tisë për prishë e heq, ku du me agjeru në nënstër, ne i themi jo, thë tje burë, a kini thoni agjerim është i mirë? Po, a keni thënë se agjerimin e do Zoti po? Atëherë po do ta agjeroj për çdo ditë. Ne themi jo se kjo është ekstremizëm. Pra, peshtrengon më shumë. Po mendoni ju ekstremizëm? Është ekstremizëm në aspekt terminologjik fetar. Ose çohet një iri atje, edhe falet ton natën, ndoshta ditën flan. Kjo është ekstremizëm fetar. Është lloj. A mendoni që është ekstremizëm edhe këto sulme të cilat po bëhen në emër të Allahut? Ja, kjo është më dal kur thotë populli sernisht kemi. Kemë dal për të mashallahit. Kjo s'ka drejtë me fe. Kjo është kjo ekstremizëm. S'ka kjo ti thotë çat dush vetëm në Islam se ç'të. Po vetëm ata po bëjnë emër të Islamit. Dikush del në fakt po dal del atë Allahu nderoft, dalë në me shqiptarhanës, i shkruan atje identiteti i tij në shqiptar në Zvicër. Po shkoqyr buçë Zvicër sa sa cilla kompësia po etnitet më shumë të ka janë në përburgjë Zvicër, shko këqëre. Dhe kime gjithë numër një shqiptar. Për si ndikon kjo një majh. Pra, tash, a kje fajtës që shqiptare dhe në shqiptarë që dalin dësa djelë tonë e buon mafiat numër një në Italijë në Zvicërra? Kime fajna shqiptarë ta? Qa ka të bëjmë shqiptarë hane? Ka të bëjmë me krytë të ti që ka dalash. Dalash e ka krytë taj. Apo janë bush krytë dikush ati? Se shpesh është fjalë, është folur edhe për shpërlarje të trurit të këtu. Po shpërlarje të trurit, po se trurit më kap me shtilla matriçë aty, tragata që pomre, me si pak detergjent, edhe pak shampon edhe kur del i paçt. Jo në atë formë, jo. Po jo motor. Këto punë janë fjeçar. Kësaj punë tashmë i ka dalë ndyra. Po. Klute, më ka dalë ndyra. Edhe fjeçar që ka dalë, vetëm i dalë hala ndyra. Govllam tanti. Asnjë shoqëri në qëtë Evropën tonë, në qëtë Balkanin tonë. Po. Nda shkojmë edhe lindjën e mesetin një po shtetet. Deri nda kalujmë dhe nazi. Nuk e ka bërë atë marrë dhe turpë që e ka bërë qeveria jonë me medjet e tona. Gjithë mund me preashtime. Ku përdu me dalë? Pa ku zukar kanë me emras, me bjemras, me kërgjë. Në vend se njerëzit e fesë, prisat e fesë, o qenë budista, që fëtë rabina, prifta, popa, hoxëlar, shëhler, tjetë që ka tjenë. Ata njerëz mas veti kanë kalablak milet, oj motër. Kalablak milet kanë. Tani, në vend që në përmjet tyre, të orientohet milete, nëse shifet, vrehet, se ka shenja, jo të mira që së bekomenim politikës shtetit. Ta zami le punën e ekstremizmit, ta zami punën e zhvillimit ekonomik, punën e vjedhjes, punën e vrasjes, punën e trafikimit që një njërzore, vëtvrasjes. Pse a mundet me ndiku, dikosh në Kosovën tonë, në largimin, në zbehjen, në eliminimin e këtyre dukurima shumë se haqëllar ta? Haqëllar sepse është shumica edhe fjallë për e qëllarë, shumica e në mëslimën, ka dhe vlati, kush ndikan më shumë? Politikani, gazetari, arsimtari, sociologi, psikologi, harro, polici, që bërën polici? Kur des njëri të qëtë, ta një open e në fyt,
shkojnë e mërthat, jenë anë në hetime, të që i rasin, hetoti, sa më s'ka bëmë me lanë, hetoti, a njerë o dek, o shkojati të heto. A hoxha, e ndalen ata, e para ndalen me ranë letarë. Po pra, polici, shkojnë e mërë njerë atë qytetarën tonë, i cili ka ra viktime drogës, edhe ka pe lidhë, edhe jakë mëtë më 2 vjetë burgë. Qa bën hoxha, hoxha të tina ka dalë, ka dalë. Dhe para ndalen, me përdorë drogën, dhe ja shërej trunin, e shpirtin, e trupin, që ati qëtëtari, jeve që atina, jeve të më atina, por familës tina, e grusë të fmive tina, e shëqëris tina, në të është të shtetit, se shtetit i kushtan pare. Dhe të bi shambëj tjerë sa të dush, kush mund dhe pa mirë se hëgjëllartë, dire të qështet fetare, shë që, nuk mundet, vëllahi, as mundet, as nuk din, as qeveria, as policia, as mediat, as kërkush, më mirë se sa ne, hëgjëllartë, me liftue qështjen ekstremizmit dhe tjera dukuri negative, që kanë të bëjnë me muslimant, me gjematin, me hëgjëllartë. Atër pse, i për ngritura këta kuza, pse ka ka shumë? Shumë të atë kuza, kur du shkëm, flas bej sabatash, pse, më bëhë halal, pse, për dy qështje, në një, ne i njofu më mirë se të ta në tjertë, sepse, të a tha kësë të dy për qëpa, më tha më kësë të dy për qëtë punë. Po në 30 vjet, unë 35 vjet i kam mi Kurane, mi Hadith, mi Libra. Unë atë sharkis nuk i kumra, as që të listë t'i bë nuk kumra, as balzun nuk kam, po kam suë që është jetë fesë rënjën e saj, bazën e saj. Dhe e di kur i te i kalojnë djemë të ri dhe vajzat të reja, dhe më nuhën a me nalë, ma bot. E para, e dyta, kërkën këtë dynja, nuk e, për shtetit tonë, kufi për shtetit tonë, nuk e dëmëtën më shumë ekstremizme dhe gjithë dukuri tjetër negative e këtë poplët, e në veçanti e gjematit, më shumë përsa neve hëgjëllarve. Pra të arsye një shpirtrisht brëngosemi para se me dhe thonë dikush që në ju njëzë dalëne. Dhe ne kena obligim fetar para se me pas ligjor me ndalu njëzit. Dhe këte e bojmë. Dhe këte e bojna. Po shteti jonë nuk ta din. Dhe zde me ta ditë. Pra të arsye në vend që ti dekoran hëgjëllartë e ti shpërblen hëgjëllartë. Kë i ka bëzhagi ngri i që në mbërë njëra të rritë. Shumë ke bo mirë, a më ke bo mirë, vesh nuk kam e zgatë, se del tamlin për sheshët populli e merë vesh njës të marën vesh. Se kërë më kanë qumë më mbërë 50 milion a këta kuza. 50 milion a këta kuza. Më në vetë, pasha zotin, vetë, kërë më lezëki prokurori, që ka thëtë mëre? Unë nuk disha që pa thëtë. Po, do të klasin... Do me thonë, unë jem tjetër, faktikisht, për balë ty një shatë tjetër njëri. Qa ka thëtë, për zetë, zotë, qa ka thëtë. Një për ty në kështë gjemë siri, ona, mëse ka gabu personë, dhe zëtë një. Jaja, ty, la ilaha illallah, më hafë ndërës. Unë, se kushti nali ma shumë se shëfqetin Kosovë, mi që gjemë siri. Do të krasin që do të flasim, po, do të flasim pak më vonë, po, do të flasim pak më vonë për akt akuzat edhe për shkore nësi. Shpresoj që kanë kuptuar edhe publiku. Pra, ekstremizm të këmi është tërë me i gjanë se sa ajo që ka të këtohet në përmedja dhe në qeveri. Unë vje mirë, me le, ta thëmë edhe këta, unë vje mirë, e kom ditë për nërë ministrit në dëtyr tashmë, Skender Hysenit, i cili është i pari kujtoj, që ka qutja, ka bashkan gjitë ekstremizm një term i dhënë shumë. Që këta të tjirë, këta patën, ekstremizm, pra falesh ekstrem, pantol të shkurt ekstrem, trikime mjekër ekstrem, pan gjami ekstrem, qike me shami ekstrem, la ilaha illallah, ketë mështemën ka berrasin burg. Hegare ka përme njerëza, a ka shkelje më batë madhe, flagrante të drejtaf njeri vëzë sa kja, për që është liftu mëna, për që është liftu batanin tona, për që ka lëzëm ti mu. Ti në gjami në pëmle mu, ti për të ngojnë mi hrajem, ti për të ngojnë pantolat e një vlat, është i liraj. Me sfar të drejtë, nuk vje turp, mas pari, mas pak të minimumi, nuk është ahlak, nuk është etik, me përqesh njëri unë. Me këshillu e tjetër, me përqesh, me marë për goje tjetër. Pra këshillu, pa nërë.